Në një kohë ku qeveria deklaron se rindërtimi pas tërmetit po ecën me ritme të shpejta, shumë familje në Lezhë vijojnë të jetojnë prej 2 vitesh në çadra apo kontenier. Pasojat e tërmetit ende nuk janë shëruar për familjen e Vat Bregaj, nga fshati Torovici i Lezhës, ku 8 anëtarët e kësaj familje jetojnë në kushte të papërshtatshme. Kryefamiliari Vat Bregaj tregon se u premtuar rindërtimi banesës në muajin shtator, por ai ende vijon të sorollatet në dyert të institucioneve. E kish mëjt vetin, pse marrën gjetash në shtator? Tash shive vetë edhe mujtë të prit, në thaj, kryetari komunës, është ku një liroj një shpet e shpet. Për zotën, a morë me thonë, kujna nuk kam shpresë. Dhe më thonë kryetari i komunës, sa të vinë, thonë të rëvisë, sa ti pari. Po të thaj që e pari, po kam dojnë valit. Ta që a morë me thonë, e kam dalin 50 vjeç me filipsisht. Pse më mësare latë? Krye familjare Angelina Bregaj rëfen vështirësit që familja e saj është përballur pas tërmetit të 26 nëntorit. Ajo deklaron se kanë shkuar në 5-6 komisione, por nuk i kanë dhënë asnjë zgjidhje për shtëpinë. Katër anëtarët e kësaj familje, dy prej të cilëve janë të sëmurë, jetojnë në një kontenier të dhuruar nga bashkia. Mjafton se kena jetona, mos jetoft asnjëni, po i përballom. Rënë në qaj, në dorë jashtë, jashtë krejt. Tash unë jam katër rrugë krejt, me ta thënë bashkë drejtin, jam shumë keq. Mi pas që të ditë që në është, edhe i përbalaj. Po tash, unë nuk e di se ka me shkua, s'ka me mojt, as kuj mira në dyrë ma. Po nga ona bashkis, për nga ona bashkis, ja, mund, nuk, me mund s'jam marrë hisë, se unë kam shkua, jam anku, më kanë thënë, nuk e ke për detirë, të se s'ke gjamë me letra. Banesa e saj dhe dy familjeve të tjera që jetojnë në të njëjtën ndërtesë është klasifikuar e pabanueshme që duhet shembur e rindërtuar, por deri më tani nuk është marrë asnjë mas.